Menaxhimi I cilësisë së bizneseve. Qendra Regionale e Biznesit në Gjilan ka mbajtur një sesion me përfaqësues të bizneseve që merren me veprimtaritë të tregtisë, prodhimeve, shërbimeve dhe konsulencave e që parasheh implementimin e standardeve ndërkombëtare të bizneseve në kuadër të aktiviteteve të tyre. Shpend Didrizja, auditori I ISO-s për Kosovë, vuri në padomosdoshmërinë e këtij standardi bashkëkohor, duke vlerësuar se ISO standardi ndihmon bizneset si në relacion me klientët, po ashtu edhe në integrimet vendore e rajonale të kompanive, ngrit cilësinë e veprimtarive biznesore dhe stimulon ato biznese që janë në fazën fillestare të veprimtarisë së tyre. ISO standarde nënkombëtar standarde ndërkombëtare të menaxhimit të cilësisë, të cilat janë të implementuara në gjitha shtetet demokratike botërore, apo të them më thjesht 175 shtete të cilat të implementojnë ISO standardet. Shpresoj që edhe Kosova shumë shpejt do të implementojë, mirret me kujdesin e veçantë të klientit, menaxhimin e cilësisë, menaxhimin e prodhimit dhe të dhënave të sakta. Kosova në raport me vendet e rajonit mund të them lirisht që gjendet mos them me fundit. Po është e vërtet, është një fakt I hidhur. Në 2008-2007 kemi filluar më konën më aktiv në Kosovë me ISO standarde, të cilat janë ato implementuar shumë firma të ndryshme në Kosovë. Shpresoj që edhe në të ardhmen ka me pas njerëz më shumë të interesuar që të marrin këto standarde ndërkombëtare. Ndërkaq menaxheri e Qendrës Regionale të Biznesit në Gjilan, Ydajete Jashari, vuri në spikam sigurinë shumë të madhe të bizneseve me këtë program. Jam shumë e kënaqur deri më tani. Kemi 9 module ekonomike që trajtohen domethënë kuadër të këtij programi. Domethënë fillon gjithë bizneset e vogla të mesme kanë të drejtat me konkuru prej qytetit të Kamenicës deri në Antalya. Domethënë këto 8 komunat janë në kuadër të saj. Kapaciteti I punës po shihet, domethënë 6 module kanë kalu dhe pjesëmarrja ka qenë mjaftueshme. Nga ky takim doli konstatimi se praktikimi I programit I ISO nga ana e bizneseve është nevojë imediate për aplikim nga kompanitë biznesore me qëllim të ngritjes së cilësisë dhe efikasitetit biznesor krahas standardeve bashkëkohore që kërkon tregu.